A ka detyrim nga pacolli për fëmijët nën emër selit? Pas ngjarjes delikate në emër selit me Liridonën, ndali në pa disa problematika të reja. Pasi u zbulua misia e ngushtë e bexhet pacollit me në emër selin dhe familjen e tyre që njiheshin, përgatitësisht sipas fatkesisë që ka ndodhur, mund të themi se në shenjë detyrimi e pacollit ndaj fëmijëve të Naimit, të cilët kanë mbetur jetim pa mamën e tyre, por që ka qenë në dukje se ky rast kaq delikat ka vënë edhe pikërisht Arjan Curri, analist i njohur i cili ka thënë, ndër të tjera që pacolli ka qenë një ndër njerëzit më të afërt me Naim Murselin dhe detyrimisht, ata mund të kenë edhe detyrime ndaj njëri tjetrit, si për shembull dim të themin se ai ka qenë edhe kumbari i njërit prej djemve të Naim Murselit. Pas ngjarjes së ndërrënd, ato kanë patur edhe largim të menjëhershëm nga njëri tjetri dhe Bexhet Pacolli nuk është përmendur më për këtë histori dhe nuk ka dashur të përfshihet.